Kryeministri Kosovar Hashim Thaçi shprehet i gatshëm për t'u takuar me presidentin serb Boris Tadić, por thekson se vetmja çështje në agjendë do të ishte njohja e Kosovës. Gjatë një vizite në Bosnjë, në fundjavë, Tadić kishte pranuar të takohej me Thaçin, por e kushtëzoi këtë vetëm me bisedimet për zgjidhjen e problemeve dypalshe, apo planin 4 pikësh që parashikon status special për veriun, dhe jo për promovimin e shtetit të Kosovës. Në një prononcim për gazetën Express, Thaçi vlerësoi se në takimin e mundshëm me presidentin Tadić do të diskutohet vetëm një pikë, njohja reciproke. Të tjerat janë çështje që mund të rregullohen me raporte ndërshtetërore si me të gjitha vendet fqinje, thaj. Takimi ynë nuk do të duhej të kuptohej si betejë për të mundur njëri tjetrin Kosova-Serbinë ose e kundërta, sepse kjo betejë është mbyllur në qershor të vitit 99 dhe rezultatin e dije gjithë bota. Ky takim mund t'i shërbejë të ardhmes më të mirë të popujve dhe shteteve tona, deklaroi Thaçi. Mundësia e një takimi Thaçi-Tadić është përfolur ditët e fundit, pas deklarimeve të kreut të qeverisë kosovare, se nuk ka ndonjë problem të atakoj presidentin serb, pasi takime me të ka pasur edhe gjatë bisedimeve për statusin e Kosovës në Vjenë. Por analistët vlerësojnë se një takim i tillë është vështirë të ndodhë përpara mbajtjes së zgjedhjeve në Serbi.